Casey Medini, Kristin e Lash Un. Kristin e Lash se un jam shumë e përgëdhelur, jam mësuar të më vi nga mbrapa, të më thonë mua të bëj atë për të ngrënë, të bëj këtë, të bëj atë. Të më bënte muaj, jo unë aty, është prerur Casey në programin më lërë të flasë. Unë e bëj sikur kam qef, por tani një herë dy herë s'ka, ishin shumë arsye dhe të vogla që publiku nuk i vëre. Ha i kështë fokusin tek vetja, merë të di se kur porria vetëm a i më harroj fare, thash po kysë më pas ka dashur. Nuk i përri për shtypje dhe kur i thash unë nuk do të vazhdoj me bashkë, tha Casey. E pëtër nëse ndikoj Sabiani në vendimin e sa e bukuroshja o përgjish. Fjallët e babit më bënd të reflektoja, ka thënë ajo ndër të tjera.